Bashkia e Vlorës vijon me mosinformimin qytetar. Një nga format e kontrollit që qytetari ka përballë këtij institucioni apo të paktën të njohjes së projekteve, strategjive dhe zbatueshmërisë së tyre, mbetet websajti i bashkisë, i cili duket se azhurnohet sipas oreksit apo interesit, pasi në disa hapësira ku vlen të qëmtohet vëmendja ndaj qytetarëve, në linkun e Bashkisë së Vlorës nuk gjen absolutisht asgjë. Kështu mjafton të klikojmë në faqen e bashkisë për të informuar se në këtë institucion absolutisht nuk punohet. Ne të pasqyrojmë vetëm disa artikuj në faqen e parë për dhënien e mirënjohjeve poshtë lart, certifikata të cilat u bën si fletat e lavdërimit të dikurshme, por që ligjërisht e as moralisht s'kan asnjë vlerë. Ndërkohë, duke klikuar në shërbimet sociale që ofron Bashkia e Vlorës apo projektet kulturore, na shfaqen vetëm projekte të vitit 2005, kohë kur kreu i këtij institucioni duket se ka qenë në punë, pasi më vonë nga rezultatet, aktivitetet sociale ato kulturore, jo vetëm në site, por edhe de facto, në qytet vërtetohet fare thjesht mungesa e punës dhe mos informimi të qytetarëve për këto abuzime me detyrën. E mjafton të kujtojmë këtu dhe studimin e bërë pak kohë më parë nga Qendra Ndërkombëtare Olof Palme, e cila vendosi bashkinë përballë qytetarëve. E këta të fundit dëshmuan hapur keq menaxhimin që i bëhet qytetit, shërbimet e munguara, mos përfshirjen e tyre në vendimarrje dhe mos informimin e tyre. Kështu në hapësirën e profilit të blerësit për prokurimet publike, pasqyrohet nevoja për të blerë një automjet për bashkinë me vlerë rreth 85 milion lek, dhe të gjitha këto qysh në vitin 2009. Lind pyetja, çfarë ka bërë bashkia në gjithë këto vite të fundit? Sikur ndërshpesh kemi pasqyruar në kronikat tona televizive, mungesën e strategjive, programeve apo abuzimet që bëhen me taksat e vlonjatëve në vendime, projekte e letra që justifikojnë shpenzime që kurrë nuk finalizohen. Këto u faktuan nga pasqyrimi dhe publikimi i studimit Transformimi i energjisë së publikut në pjesëmarrjen qytetare efektive, ku nga zëri i qytetarëve të anketuar doli qartë abuzimi që bëhet me informimin e publikut, mungesën e rrugëzgjidhjeve dhe mungesën e komunikimit midis administratës së bashkisë dhe qytetarëve, çka përkthehet në mungesë kryerjesh të detyrave funksionale e mungesë respekti për qytetarët. Kështu bashkia vijon të abuzojë me mosinformim edhe në websajtin e saj zyrtar. Madje, pa lënë vend për aludime, mund konstatohet se mbase vërtet prej vitit 2005 në bashki nuk është kryer asnjë projekt për shërbimet sociale apo asnjë projekt i mirëfillt për aktivitetet kulturore, e jo vetëm, mbase pas vitit 2005 është menduar vetëm për blerje automjetesh e rehatesh, pasi në qytet nuk është parë asnjë punë. Madje edhe në websajtin e bashkisë s'ka të pasqyruar projekte apo strategji të realizuara.